prodhëzhuam e so rabota, so... Me 62 vota për, as një kundër dhe të përmbajtur, Kuvendi Macedonisë së Veriut ka ratifikuar ligjet e Balkanit të hapur, me këtë hiqen lejët e punës dhe nis tregtia e lirë e punës për Macedoninë e Veriut, Shqipërinë dhe Serbinë. Ata që do të duan të punojnë në firma private në njërë nga këto vende, do të jepen numrat të posaçëm identifikimi. Për këtë numër, qytetarët mund të marrin përmes web portalit për shërbime elektronike dhe praktikisht nuk do të kenë nevojë që të nxjerrin leje pune, për të cilën deri më tani pritjet shkonin deri në 3 muaj. Kjo mas duhet të funksiononte qysh në vjeshtën e kaluar, por implementimi u bllokua në kuvend nga ana e opozitës. Me 61 vota për, kuvendi gjithashtu ratifikoi edhe marrëveshjen me Frontexin, i nënshkruar midis RMV-s dhe Bashkimit Evropian, që në tetor të vitit të kaluar. Me ratifikimin e sot, marrëveshja me Frontexin bëhet pjesë e rendit të brendshëm juridik të vendit. Me hyrje në fuqi të kësaj marrëveshje, mundësohet që me kërkesë të vendit ton të shpërndahen zyrtar policor të Frontexit në pikat kufitare të kufirit bashkë me policat nga RMV-ja. Gjatë votimit të ligjeve për Ballkanin e hapur dhe marrëveshjen me Frontexin, deputetët e VMRO-s nuk ishin në sallën e kuvendit.